Zoti Berisha, kam përshtypjen që tha pak duke dashur të nën kuptoj dhe të thot shumë, pra krijoi një lloj suspanse dhe me të drejtë. Ka dashur të thotë, ai përmendi përvojën e tij politike dhe përvoja politike na tregon se duke nisë edhe me pjesën e parë të bisedës, një lloj ububuje nga mos takimi me zotin Berisha apo përfaqësues të Partisë Demokratike të vërtet, dhe jo asaj të vulës. Ja, zyrtare, jo të vërtet. Përvojat politike dhe diplomatike njohin edhe kanale komunikimi që nuk janë direkte, dhe si ambasada, si departamenti i shtetit, për të komunikuar me Berishën, besojën e se jo, përdorin dhe kanale të tjera, të dyta ose të treta. Pa janë skema që ka kryuar Berisha në 1994, kur humbi referendumin dhe thoshte që nuk flas me ambasadën se mi shtëmbrojnë fjalët, po do flas me departamentin e shtetit. Ka 20 vite që e përdor këtë skemën, që nuk flet me këta këtu, po flet me ata atje. Ta janë gjëra reale, me kanale të nëndeshme, kanale fantazi, sepse ai është komplet në deluzion, zoti Lelën. Unë nuk të ndërhyra e parë dhe unë desha të përmend një emër të nderuar për ta ilustruar dhe për ta zënë, me që më mirë të mos kishe folur, sepse ajo që do të them është nuk është me aluzione dhe me deziluzione. Unë di rastin e presidentit të Këshillit të Ambasadorëve, Besnik Mustafaj, që e ka luetur këtë rol, për shembull. Çfarë roli? Këtë rolin e komunikimit në kanale të dyta dhe treta me departamentin dhe me ambasadën. Tani ti mund të shash pra atë patologjinë që ke me Berishën, të rilindur.